Tferr në New Jersey. Zjarri po përpinë pyet mirat e evakuar për shkak të zjarreve nga erat e forta. Në bregun lindor të Shtetet Bashkuara ka shpërthyer një zjarr të martën në një masiv bujor. Pamjet nga dronet tregojnë për masat e tij, flakët shkatëruese dhe rrjetet dendura të tymit. Mijëra njerëz janë detyruar të evakuohen nga qytetet përreth. Shkallku i zjarrit ende nuk dihet, por moti i thatë dhe era e fortë po ndihmojnë për hapjen e mëtejshme të tij. Shteti amerikan i New Jersey është përfshirë në një zjarr të madh bujor që ka shpërthyer të martën. Zjarri përfshiu 3500 hektar sipërfaqe në qarkun Ocean County. Deri tani është lokalizuar vetëm 10% e zjarrit. Shkakku i tij është në netim dhe nuk është përcaktuar. Zjarri është regjistruar edhe nga shërbimi meteorologjik Windycom, i cili përveç parashikimeve të motit ofron dhe ndjekjen e zjarreve në të gjithë botën përmes shtesës zjarret aktive. Përhapja e shpejtë e flakëve ka rrezikuar rreth 1300 shtëpi. Për mijëra banor të zonave Ocean Township, Lakewood dhe Lacey Township është urdhëruar evakuimi i detyrueshëm. Evakuimi vullnetar ka përfshirë dhe lagje të tëra. Era shumë e fortë ka arritur një shpejtësi prej 40 km/h dhe mund të jetë një nga faktorët që kanë ndikuar në përhapjen e zjarrit. Edhe sot kishte qendra zjarri, helikopterët hidhnin kova me ujë dhe makinat zjarrfikse po përpiqeshin të shuanin çdo mbeturinë apo zjarrin që është fshehur në mbyll. Temperaturat e ajrit nga ana tjetër janë aktualisht dukshëm mbi mesatarin shumëvjeçare. Parashikohet që rreshjet e shiut gjatë fundjavës do të ndihmojnë në përmirësimin e situatës.